Jessica. Bravo! Che ti mezzo. Cam, so exam. Hai dei foro, hai dei sexy! Bravo, Exoni! Hai dei babbucciai! Che ho fatto? Palezet! Ya! Hai dei sapoto! Bravo, Exon, Xepak! Xepak! Dalon, dalon, dalon! Bravo! Ulepak! Ulepak! Kosova të donë! Forza, X! Mos le vizë, mos dalo! Jemi krenar? Jo. Ulepak! Jemi krenar me të gjithë mund! Po pra, me të mërinisi! Specialist! Trego! Trego vete! Jemi krenar me të gjithë mund! Bravo! Takzon, takzon është pari, vlaj, edhe 100 tjera. Sa më shumë dronë. Bravo! Ajem dhe i vendi. Që është foto e në mundëm. Prap, helikopter së tërë. Po druna, ka shi. Ka një në kushi. Po një adhe njëse të nabim pas në helikopter. Po druna. Edhe dronë i të shtonë, në? Si Mariana të e më shullu. Gjaj. Dhe me këpune më apik s'na bjeli të këri. Bartë dhe me këto kushtarë. Kosovë, Shqipni, Mazdoni, Shqiptari. Nga fusha druve, qa vjen nga fusha druve është... Nga fusha druve. Pa. Qa vjen nga ndi? Pa një kishë. Se asë mund të gjitha tani herë në dy që shkove.